Afrimi I festave të fund vitit ka sjell dhe zbukurimin e qytetit, momente këto të gëzueshme për të gjithë. Ndërmarrja e shërbimeve pranë bashkisë së Durrësit ka nisur nga puna sot me vendosjen e dekorit festiv. Punonjësit e këtij institucioni që në orët e para të ditës u panë në shesh duke punuar me vendosjen e dritave. Pema e krishtlindjeve dhe vitit të ri, që është simbolika e festës, u pa të vendosej sot. Po kështu nuk kanë munguar dhe zbukurimet e tjera si tuneli me drita, yjet festive e të tjera. Ndonse një ditë me vranësira, e shtuna është frytëzuar nga qytetarët për dalje dhe nuk kanë munguar qytetarët në sheshin kryesor të qytetit, I cili shumë shpejt do të jetë ndriçuar. Nga jo që dukej sot në teren, për ndriçimin do të përdoret e njëjta skem si një vit më parë, ndërkohë që pas sheshit Liria, puna me zbukurimet festive do të vijojnë dhe në pjesë të tjera të qytetit. Festat e fundvitit me krishtlindjen dhe vitin e ri janë momente mjaft të gëzueshme për të gjithë. Pasi ndërimi viteve është momenti që mbledh familjarët pranë vatrave të tyre dhe këto vite të vështira si pasojë e COVID-19 ka më shumë nevojë për dashuri.